Përshëndetje, shifus dhe mi. Sot e kom vendosur me shti një pasul me mish. Perbersit I kemi këtu. Mish me kacë është shumë I mirë. Edhe pasulin e kemi prej Milanit, prej të tovës. Shumë është I mirë. E bojna gati. Do të përbërs mish. Edhe qesim qëtu. Hekim pak vjamin. Mos të kenë shumë vjam, shumë bot, shijshem me mish të viqit, jo. Ta laj pasit, mishin me laj. Kallim ploqëm në nëllët, mish me kacë me ashtë shumë I mirë është. Edhe do të pregatisim pasulin, unë e shti gjithë mazdarke në ora 11 mazdarke, e laj e shti pasulin, edhe e vloj. Është për laj e du qish lahot e di qish asine, e dini edhe ju vetë, edhe po të shumë pasuli mirë gjithë natën, veç e vloj edhe e lunë dysh. Kështuna sa vale pasuli, kokrën e bon sa gishti, e fryn edhe I zim është gati. Mirë, sa ba përsil nesër e kom gati, une, që mishin e kemi gati, e kam marrë një gjyrë që duhet mu ka vërdisë. Të shpërloj pak, të t'jekit. Pasuli është gati. Kjo mishi është e gati. E qesim një gotë pasul. Po edhe pak tepër për veti që. Se pak e ka. Një gotë e pak tepër. Këtë pasul për e gilanit e këna për. Shumë është I mirë, tepër I mirë. E të doj pak. Edhe e laj edhe njëherë. Pasuli është I vlu, ka vlu. Ja derdim këtë uj. E shpërlaj. E laj shumë. E pastruni. Prap e kërkoj ma pet. Mishi ta mare. Qesim pak. E nesër tane. E bojna apet. E mishi ta mare është I valën. Krypu ja kemi qitë. Me këtë uj që e ku mush, e pastrova edhe njëherë, edhe këtu s'ka kurfar simptome, kurfar pluri s'ka. Pasuli u la mirë, edhe ne dëvlojmë edhe ku mush me uj sa bale kur qona, pasuli është gati, veç me marru I shtisve sa të këtë shko marak, edhe ne të vlojnë ta marrin balën e lonë dësh. Pasuli është gati të vlu, edhe pak, ta marrin balën edhe, e ndalëm I shporetim, e mbulojna edhe ja ndalim rrimën në dysh e lojna. Kur qona sa bale e kom gati pasulin, hazër I zim është. Ju nuk besoni, po provone edhe shumë I mirë bëhet I shijshem. As nuk dan livore, as nuk dan, kjo është ka dal. Ju faleminderoj nesër, e mbaroj pasulin edhe e këshyrim. Qish u zi dhe qish u boqa që I mirë shumë. Natën e mirë. Pasulin e kemi zi, ju përshëndes, e këshyrim pasulin që ka u bokshire. Qële pasuli është gati. U zi kajma ku bo, dhe që jashtim do speca të kuq, I kom laj, kom pastru, edhe kom qef mi, shti speca bajagi, qesim pakuj e mushim edhe, dhe që sa të zihen speca, tone e marojnë. Shumë pak së të vinë atërë, lojnë pak edhe janë dalin njësh, zhjetë shti ka dal, do ta lojna në dysh. Edhe vlan. Pasuli është e gati. Specat ju në zi. Ta largojmë qëtu. Edhe ta marojna për drek. Kemi një përtere të vogël. Qesim vajin.
pun ere e kun bogati. Ik heb er eget mån emaroi som i mir båt. Runt med flitet, jag sitter i. Kipa eri, jag är ni arom skipemir. Både mish. Just boy. Just in luge. Just teper. Det blev en Pasul jag just Pasul shijshem. När det blev ju 3 minuter, det måste gott. Jag som måste Pasuli. Pasuli się kokrun zagisztek. Karit kokrun, shumimirost. Takor por Krip. Jako Krip tamam. Jax. Lungen ekatras. Var Pasuli shumimir. Några om Bohnen Veget. Treka osgati. Teper i mirket kaj makost. Na boft mir ju pershendes. To děd vešikuzve. Ju vali minderoj pershikime. Čike drek dosta zubne pregadit. Nadše ke na marakču što Pasudin e bojna. Nekom čev me kep treja. Ki bot maj mir. Shum. Neve na boft mir ju pershendes. Ju vali minderit. Pershikime. Dit er mir.